Да абдіу. Даці, Галінду Любульчіз, мені за тені шкурт, një 1953. A i qyteti vogël, minator, mes maleve, ishte caktuar nga regjimi komunist si vendi ku do të jetonte familja Daci, si një ndëshkim që regjimi i jepte babait të saj, Edipit, ushtarak karriere, i diplomuar në Akademin Ushtarake në Modena, Itali, me një varg kontributesh gjatë viteve të luftës, adetar dhe patriot, por që komunistët e persekutuan që në ditët e para të regjimit. A i vinte nga një familje patriotike, nga Dibra e Madhe, një familje që kishte nxjerrë shumë burra me emër në luftë dhe në politikë. Edhe ai vet kishte pasur një karrierë të kulluar, një kundërshtar i fashizmit që në vitet e akademisë dhe një luftëtar në vendin e tij pa u pajtuar asnjë ditë me pushtuesit. Por pavarësisht parimeve dhe bindjeve të tij të palëkundura, atë dhe dashse, Edip Daci do të kalonte mes përmes ferrit komunist, së bashku me fëmijët e tij dhe bashkëshorten Remzien, edhe ajo nga familja patriote Strazimiri. Edip Daci lindi në një familje me tradita të forta patriotike. Baba i tij Murati dhe shumë burra të tjerë të kullës së Dacit e kishin kaluar jetën duke luftuar ndaj shovinistëve serb. Ishte vrarë herët, duke lënë në jetim tre djemtë e tij të vegjël, mes tyre edhe Edipin, të cilët do të rriteshin me ndjenja të larta dhe dashurie dhe do të ecnin në hapat e babait të tyre martir. Familja Daci qysh historikisht kishte treguar vlerat e saj patriotike, liridashse dhe demokratike, duke u nisur nga stërgjyshrit tan, duke i përmendur që nga sa i Daci i vjetër, se janë shok, mik dhe bashk luftëtar me Abdyl Frashërin. Xhem Daci, Shaqir Daci si luftëtari i paepur, jo vetëm për liri dhe për demokraci, kundër bulgarve, turqve dhe më në fund serbëve, para ishte një pishtar që jo vetëm mori pjesë në të gjithë kuvendet që u organizuan në nëtheqen e Abdyl Frashërit, por a ishte pishtar dhe ishte një ndër kontribusit më të mëdhej për hapjen e shkollës së parë shqipe në gjuhën shqipe në Dibrën e Madhe. Me zburrave të shquar të familjes Daci, spikati Ramiz Daci, i cili u dhehoqi forcat vullnetare në luftë kundër ndërhyrjes të armatosur jugoslave në vitet 1920-1921. Një patriot i madh dhe politikan i spikatur, i shkolluar si ushtarak në Stamboll dhe i aktivizuar në kryengritjet e mëdha që shpërthyen pas fitores së pavarësisë. Ramiz Daci, i shkolluar në Turqi, në Akademitë Ushtarake të Stambollit, kthehet në Dibrën e Madhe me ëndrrën e madhe për t'i shërbyer Dibrës si oficer madhor dhe merr pjesë në të gjithë lëvizjen demokratike krah Isuf Xhelilit, krah Ilias Pash Qokut, Vebi Dibrës e të tjerë dhe pati fatin të jetë pjesëmarës në shpalljen e pavarësisë, jo si delegat, por si i ftuar. Ai mori pjesë në Kongresin e Lushnjës, një ndër organizatorët dhe përçuesit e të gjithë ideve përparimtare të asaj treve dhe mbar shqiptare veçanarisht në zonën verilindore. Zgjidhet për herë të parë deputet i kuvendit të parë të Shqipëris në kohën kur ishte dhe mbret i Zog në parlamentin shqiptar. Patën konflikte të rënda me njëri tjetrin deri aty, sa që aje kundërshtonte për idet që kishte në krahasim me idet që kishte ky vetë si veprimtar. Dhe Ramiz Daci mbeti preh e dina kriz dhe traftis, duke u vrarë në vitin 1923.
Mes këtyre ngjarjeve të ethshme në Prag, gjatë edhe pas luftës së parë botërore, familja Daci do të shënonte mjaft viktima, edhe gjyshi I Idës, Murat Daci, do të vritej gjatë ngjarjeve të përgjakshme të 1913-s në Dibër të Madhe. Në vitin 1913, kur reaksioni sërb ishte në kulmin e ti, 13 djem Dibran, dhëndur të ri dhe gjyshin tim, Murat Daci, I kanë therë dhe I ka torturuar sërbët, duke I lanë të vrarë në për rrugët e Pirlepit, Manastirit e Merad. Baba im nuk arriti të njifte babajnë e vetë, qysh në moshën 1 vjeçare. Dhe gjyshja jo në kohën e Muaxherlikut, largimit nga forcat sërbe, për në Tiranë dhe në Elbasan, një grua në moshën 28 vjeçare, me 3 fëmijë, me 1 fëmijë për gjiri, largohet duke lanë shtëpit, duke lanë Dibrën e Madhe të djegur e të përvluar nga hordit sërbe, qëndrojnë disa kohë në Elbasan, dhe pastaj ajo rikthehet përsëri te kulla e Dacit, për të rritur 3 djemt jetim, të 3 djemt ajo kujdes t'i rriste, t'i shkollonte, edhe të mendonte për ato duke e lidh jetën qysh në moshën 28 vjeçare. Baba im dhe njëri vëllai babait Vehap Daci erdhën në Tiranë, ku babai im u strehua në strehën vërfnore, sot që mban emrin Zybera Lulli, ndërsa Xhaja mbaroi studimet e para në Dibrën e Madhe dhe të dy bashk, për arsye shumë politike, për të zbutur pak a shumë kontradiktat që ishin krijuar mbas vrasjes së Ramiz Dacit, me familjen, me kullën e Dacit, ju akordun të dy bursa për në Itali, në Modena, në Akademin Militare në Modena, edhe babit, edhe gjagjajt ton. Gjagjaj ynë u këthyje 2 vite për para, sepse ishte më I ma, dhe kontributi I ti si një oficer I shkolluar në Perëndim, u pa qysh në orët e para të pushtimit fashist. Emri ti dhe batalioni që ai bënte pjesë, I hodhën 3 herë në det italianët në portin e Vlorës, dhe trevat e asaj krahine I kishin thur këngë Vehap Dacit. Gjyshja e Idës, Fiqirie Daci Hajdar Aga, mbes e Ilias Pash Dibrës, edhe pse kishte mbetur vetëm pa të shoqin që në moshën 28 vjeçare, ju a kishte kushtuar jetën 3 djemve të saj, të cilët do të shkolloheshin dhe do të zinin vend ndër intelektualet më të spikatur shqiptar të mesit të viteve 900. Ishte pragu I luftës së dytë botërore. Shqipëria, befas do të pushtohej nga Italia fashiste në prillin e vitit 1939. Pikërisht në atë kohë, në Modena, Edip Daci dhe gjithë akademistët e tjerë shqiptarë si ai ishin revoltuar nga akti I pushtimit të vendit të tyre. Viti 1939, të gjithë studentët shqiptarë, pothuajse pa përjashtim, por veçanërisht akademia që studionte I matë, e pritën me indignat dhe me tmerr pushtimin fashist. Nuk dinin se si të shprehnin revoltën. Dhe në kohën kur autoritetet italiane I morën të 400 studentë dhe nxënës shqiptar, I çuan në Rom, duke I krijuar një ambient shumë komod këtyre nxënësve, të cilët do të bënin betimin fashist në mes të Romës. Ju bën prova mbi 2 javë, I quan në për koncerte, në për hotele, në për veprimtari që t'ju mbushnin mendjen, dhe betimi tyre do të përforconte atë akt të turpshëm, mund t'a them, të autoriteteve shqiptare, që shkuan dhe zbritën në bari dhe ju drejtuan Romës me kunorën e Skënderbeut për t'ja dhuruar Viktor Emanuelit. Dhe të përligjnin pushtimin fashist. Dhe Shqipëria të bëjë si një pjesë e Italisë. 400 studentët aty në atë kuadrat edhe I matë, duke qarë me një tmerë të tmerëshëm, më falë, me një gjëndje
tepër të indinjuar, në dy javë që ju bën prova, ata nuk piptin. Dhe në momentin kur gjithë autoritetet italiane ishin rjeshtuar në podium dhe admirali do të përmente betimin italian dhe këto do të thoshin betohem, në 400 studentët nuk piptiu askush. Asnjëri nuk miratoi dhe nuk u betua në flamurin italian. L'Accademia di Modena festeggia i suoi 40 anni. Gli spilli regolamentari oggi suonano una festa. Admirali që drejtonte betimin, ju kthye autoriteteve dhe tha, këto janë shqiptarë dhe nuk e kanë kuptuar mirë, po e përsëris edhe një herë. Dhe duke nxjerr shpatën dhe duke përsëritur më me forcë betimin nën flamurin e italian, asnjëri përsëri të 400 studentët, asnjëri nga ato nuk piptiu. Autoritetet italiane u munduan të sfumonin këtë akt heroik të studentëve dhe nxënësve shqiptar. Dhe me një herë futën diçka tjetër për të mos rënë në sy ky skandal që ju ndodhi, një grup të mirë nga studentët, si Skënder Çaçi e shumë të tjerë, i Burgosën, ndërsa këto të tjerë një pjesë i përjashtun nga akademia dhe një pjesë i lanë për të mos bë buj me këta akte dhe mos ta popularizonin këta akte heroik të studentëve shqiptarë. Dhe një ndër këto student, po them, ishte dhe i madh. Pas diplomimit në Akademinë Ushtarake në Modena, Edip Dacit i ofrohen disa mundësi, ndër të cilat mund vijonte karrierën e tij ushtarake. E caktojnë fillimisht të inkuadrohej si ushtarak në Abisini, por Edip Daci refuzoi, duke thënë se ai ishte shkolluar për të shërbyer vetëm vendit të tij. Absolutisht nuk pranoj. Ne i kemi dhënë fjalën dhe jemi betu që pas mbarimit të shkollës do t'i shërbejmë dheut tonë, që më shumë se kur sot ka nevoj për dijet tona. Dhe në një kohë që adheu ynë është i pushtuar nga fashistët dhe u kthye në adhe. Në këtë kohë, krahas pushtimit, ekzistonin disa batalionet të ushtrisë shqiptare dhe timet e caktuan në një nga këto batalione. Përsëri, pushtuesit italian deshin të përdorin mish për top oficerët e shkolluar jashtë dhe të parët që i vunë në frontin e parë në luftën italo-greke ishin batalionet shqiptare, të kryesuar nga Spiro Mojsiu, nga shumë figura të njohura ushtarak, të cilët duke e parë që ato deshin patjetër të shfrytëzonin këto figura të rëndësishme, jo vetëm që nuk morën pjesë, pa ato sabotuan duke hequr gjyrpanat e topave dhe të mitrolozve. Ato dezertuan frontin grek dhe një pjesë iku në drejtim të Korçës e Meran, ndërsa i ma, me batalionin e ti u kthy nga Vlora dhe në Shqipërinë e Mesme duke hequr në këmb të drobitur, në Shqipërinë e Mesme i arrestojnë dhe i internojnë në kampin e Marik. Dhe e pa veten në listat e antifashistëve më të tërbuar që kishin përpiluar italianët. Pasi lirohet nga kampi i internimit, Edip Daci dhe shumë ushtarak të tjerë të diplomuar jashtë si ai, dërgohen për pak kohë si pjesë e ushtrisë shqiptare në viset e Kosovës. Të gjithë ata besonin me zemër se Shqipëria etnike, ajo ëndër e kahershme, do të bëhej realitet. Por fatet e vendit të tyre ishin shkruar më herët prej fuqive të mëdha dhe kjo rrugë nuk do të mund të ndryshonte. Kjo u pa qartë në fund të luftës, kur pushtetin e morën komunistët dhe Kosova mbeti në Jugosllavi. Gjatë viteve të luftës, si shtregon Ida, babai i saj Edipi, edhe Xhaxhai Vehapi, edhe ai diplomuar jashtë vendit,
kishin mbajtur të njëjtin qëndrim, kundërshtar ndaj pushtuesve. Në atë atmosferë të viteve të luftës, të dy vëllezërit ishin fejuar dhe kishin ndërtuar familjet e tyre, duke ndërruar se lufta do të përfundonte dhe ata do t'i shërbenin Atdheut. Pabesia e kohës bëri që i gjithë ky kontribut, e gjithë kjo luft, i gjithë ky sinqeritet i madh, t'ju shkoj kot. I vllai, i përqëndruar me një batalion me ushtrinë shqiptare në Pogradec, bie ndesh me një skuadër partizane dhe i bën thirrje komandantit: jemi shqiptar, tha, mos juani, jemi batalion shqiptar, jemi ushtar shqiptar që luftojmë kundër fashizmit. Por ishte e kohë, dhe në momentin e fundit i tha ushtarve që të iknin, nga të gjenin një front dhe vet flijoi veten, vetëm e vetëm për të dhan një imazh që nuk luftohet vllai me vlla. Kjo që disfata e parë që psoi familja Daci, dhe ama masi mori vesh këtë vdekje tragjike të djalit, e urdhëroi Edipin: nuk do ta veshish më rrobën ushtarake. Nuk ka që të duhet, sepse kjo pun po merë fund, shipe çfarë gjendje është. Në një kohë që ai kishte kontribu jashtë mase, në Tiranë kishte një veprimtarike me njësitet guerile, sepse daja im, Petric Trazimiri, nga bankat e shkollës, shok me Qemal Stafën, lejnë bankat e shkollës dhe kalojnë në ilegalitet në Tiranë, duke u ndihmuar dhe nga baba im shumë. Dhe ai mbeti dëshmor në përshlirimin e Kërçovës, ndërsa babi e hoqi robën ushtarake duke ja çuar në vend amanetin e nënës vet, dhe pasi u martua me nënën time, një familje shumë e pishme, Strazimiri, vajza e një avukati që kishte mbaruar shkollën në Vjenë dhe kishte shërbyer në poste drejtuese të kohës. Duke hequr robën ushtarake, duke pas situatën që po krijoi, pas martesës banonte në një shtëpi të Afuz Musait, dhe ai, duke parë inteligjencën, duke parë përgatitjen e këtij njeriu, ndërgjegjen tepër të lartë, e mori dhe i propozoi që ai të jepte teologji dhe frëngjisht në medresen e Tiranës. Fundi i luftës e gjen familjen e re të Edip Dacit në gjendje të vështirë. Të dy, burrë e grua, Edipi dhe Remzia, kishin humbur nga një vëlla. Zia kishte plakosur shtëpitë e tyre, por ditët e fundit të luftës lajmëronin edhe shumë sfida të tjera që i prisnin në vijim. Filluan reprezaljet e vitit 44. Dhe në një moment kur qetat partizane, këdo që shikonin dhe që i kishte shërbyer qeverisë paraardhëse, me dhjetra e mira intelektual u pushkatun. Dhe me të drejtë, Afuz Musai, kryemiftiu i Republikës, duke parë gjendjen që u krijua në Tiranë, i thotë: Edip, ti duhet të largosh nga Tirana, sa të stabilizohet një çik gjendja, nuk po marrim vesh se çfarë po bëhet. Dhe vetë ai e ndihmoi që të ikte nga Tirana, duke marrë një shtëpi me qira në lagjen e Averikëve në Durrës, dhe filloi punë si financier në Hotel Volga. Ishin vitet e trazuara 1948, 1949, 1950. I larguar nga Tirana dhe i zhytur në punën e tij, duke qëndruar larg projektorëve, Edipi kërkonte të ngrinte në këmbë familjen e tij të vogël. Punonte orar pa orar dhe ndjente veten mirë, kishte një familje, kishte një grua. Dhe në Tiranë ato lindën fëmijën e parë. Fëmisë parë vajz, babai duke patur një mikesh, një grua plak që kishte banuar në Modena, kur ishte student, dhe që e kishte ndihmuar shumë, e quanin Geraltina.
dhe i vuri vajzës emrin Geraldina. Por nuk do kalonte as 40 ditë nuk i kishte bërë fëmia, kur babi në thresin në organet e drejtuse. Dhe me një ton të të mërshëm dhe kryetari i lagjes, i thot, nuk mund të rish pa armiqtë e popullit, i ke vurë emrin vajzës Geraldina, edhe për këtë i thot, do të mbash përgjegjësi. Mbas një jave, në orën gazmore, që ekzistonte atëherë në Radio Tirana, interpretohet një skeç me emrin e familjes së babit dhe duke ironizuar edhe duke e goditur shumë rënd këtë familje. Nuk kaloi shumë kohë. Geraldina nuk arriti që të mësonte emrin e vetë, sepse atë e mori Zoti për ta shpëtuar se do të vuante tërë jetën me emrin Geraldin. Pas vdekjes së vajzës Geraldin, lindi dhe një djalë, po me të njëjtin fat, dhe pastaj lindi Flutra, motra jone madhe që është dhe sot. Dhe kur mori vesh që ka lind një vajzë, po na erdhi një flutur në familjen tonë, tha. Dhe sikur u zbut pak ajo dhimbja, sepse hall mbas halli. Lindi dhe vllai i dytë, fëmia i dytë, Lulzimi. Do lulzoi jeta Remzie, i thot shoqes. Prandaj ne do t'ja vëmë emrin Lulzim. Edipi ishte patriot dhe ai e shihte familjen e tij të vogël si një potencial të madh për të mbrojtur Atdheun dhe për të punuar për Atdheun. Edhe pse regjimi po tregoi i ashpër me të, ai çdo ditë thurte ëndra për familjen e tij, e cila do të shtohej në numër dhe fëmijët e tij do të edukoheshin e do të punonin për vendin e tyre, duke çuar në vend amanetin e të parëve. Por a do të shkonte jeta sipas ëndrave të tij? Ishte viti 1951, shkurt. Në Tiranë do të shënohej një ngjarje që do të trondiste opinionin publik. Një ngjarje e inskenuar tek legata sovjetike do të çonte në pushkatim 22 intelektual. Kjo ngjarje do të lajmëronte një fat të hidhur edhe për Edipin dhe familjen e tij. Pas lindjes së Lulzimit, në një natë të bukur kur babi po kthehej nga puna, një miku i vet i thot Edip, e more vesha ka ndodhë në Tiranë? Çfarë ka ndodhë? Në ambasadën sovjetike kanë hedhur një bombë, i thotë. I tmerruar, e dëgjoj dhe mori rrugën vrapër në shpi, për sëri me atë fityrën e trazuar. Pas i vunë fëmit në gjumë, nuk për i zinë të gjumit, të dy burë e gru, diçka ndjenin. Por, thoshte, unë jam, si unë nuk është askush, unë me luftën, unë me punën, unë korrekt. Në mezin e natës, ca hapa të të mërshme ndigjohen, dhe ndalesa e ty e atyre hapave, ishte tek porta e tyre. Troket dera, dhe ato të merohen në këtën orë qëne. Në naime, duke e pas gjithmonë si në mbrojtje babajnë tim, e hapun e dipi, thot derën. Jo, më i thot, qarë do të hapësht ti? Por nuk u prit porta për t'u hap as nga i mat, as nga i an. Një grup policësh e shqyen derën dhe e hodhen matan të shtëpis dhe u ndodhen befas për balë tyre. Në këtë kohë fëmit ngrien nga gjumi dhe me ulurima nga zhurma e të mërshme, njëri hidhet nënës e merë dhe babi merë vajzën, Flutrën. Po nuk u prit që të pushonin fëmit së qari. Edip Daci thot armiku i partiz dhe i popullit, thot, në emër të popullit je i arestuar. Ajo natë nuk do të harroj kur në familjen e Edip Dacit. Ai arrestim do të bëj shkak për një kalvar të gjatë dhimbjesh dhe torturash që do e ndiqnin në jetë. E marrin zvarr dhe tre burra dhe të tjerët vazhdonin të kontrollonin, të shqyenin, të merrnin çka ndodheshte në shtëpi. Dhe në fund
Erdi radha bibliotekës që me aq mund dhe djerës të gjithë librat që kishte studiuar në akademi, kishte krijuar një bibliotekë dhe me thas e me kra morën të gjithë librat dhe në fund fare, në një komo që ndodhej në shtëpi, ishte fotografia e një ushtaraku. Ish studenti akademis, baba im. I afrohet një person nga ato policët dhe i thot, hëm moj armike, moj borgjeze, edhe fotografinë e Ahmet Zogut mbani juve në shtëpi? Ajo duke u dridhur i thot, jo zotri, kujt i thu zotri, moj borgjeze, unë jam punëtori partiz, është fotografia që është diplomu, është student, ka qenë student i më shoqë, çfarë Ahmet Zogu të merroti me anë, duke thyer dhe duke shkelur me kan fotografin, e mori me vete, për të treguar që shife se çfarë fotografie mbajnë këto në shtëpi. Mendoni çfarë gjendje u krijua. Të nesërmen, u mor vesh që 23 intelektual shqiptar dhe 200 e sa burra, mos më tepër, ndërta dhe imat, përfunduan në për birucat e degve të punve të brëndshme pas Tiranës dhe rrethet të tjera si Durrësi, Elbasani, Korça e të tjera. 11 muaj jetësi speciale. 11 muaj, nuk mundem përmend se të gjithë kemi lexu. Tortura të jashtëzakonshme. Vetëm një refren i ditës ishte për timat, edhe i natës e i mesnatës. Unë jam e Dibdaci. Historia e familjes tonë, ne për këtë atë dhe kemi fliju brezha të tërë dhe i përmente të gjithë. Unë për këtë atë dhe u ktheva nga akademit, nga lash diplomë ndërkombëtare dhe desha të shërbeja dhe u tim me dijet e mia, më keni ngatruar dhe i me am, shpresonte se ishte bërë një gabim, se ato ishin njerëz jo vetëm të pafajshëm, ato ishin njerëz që ndërronin për atë dheun, për Shqipërinë e shkatruar edhe të miruar, ti shërbenin atë dheun. Nëna ime ishte motër dëshmori, po dhe baba im, i vllai i tij kishte luftuar kundër fashizmit dhe ai vetë, nuk po e kuptonte se çfarë po bëhej. Do të kalonte 11 muaj të vështirë në hetuesi. Pushkatimi pa gjyq i 22 intelektualëve të Kura e Beshirit kishte çuar shkallën e terrorit në pikën më kulminante. Pas një ngjarje të tillë makabre, kur sovranit ishte dhënë grushti i rënd prej diktatorit, nevojitej një periudhë qetësie dhe zbutje represionit. Kjo periudhë përkoi me kohën kur Edip Daci mbahej në hetuesi dhe vetëm fal rrethanave historike ai i shpëtoi pushkatimit.